Gjoni, kapitulli 17, vargjet 20-26, do shohim sot. Jemi akoma në lutjen kryepriftërore të Jezusit, në pjesën e tretë saj, ku Jezusi lutet për ne, ose për besimtarët, ose për kishën e ti. Pra, në fillim është lutur për veten, është lutur për dishepujt e ti që kishte në atë kohë, dhe këtu lutet për ne, për dishepujt që do pasojnë, pra për kishën e ti, për besimtarët. Le të lexojmë pasazhin. Tani, unë nuk lutem vetëm për ta, pra për të 11-et, për dishepujt që kishte deri tani, por edhe për ata që do të besojnë në mua, me anë të fjalës tyre, që gjithë të jenë një ashtu, si ti o atë në mua dhe unë në ty, që edhe ata të jenë një ne, që bota të besojë që ti më dërgove. Dhe unë e kam dhënë atyre lavdin që më ke dhënë, që ata të jenë një ashtu si ne jemi një. Unë në ta dhe ti në mua që të jenë të përsosur në një, dhe që bota të njohë që ti më dërgove, dhe i desha ata ashtu si më deshe mua. O atë, unë dua që atje ku jam unë të jenë me mua dhe ata që më ke dhënë, që ta shohin lavdin time që ti më dhe, sepse ti më deshe para themelimit botës. O atë i drejtë, bota nuk të ka njohur, por unë të kam njohur dhe këta e kanë njohur se ti më dërgove. Dhe i bërë atë njohin emrin tëndë, dhe do të bëj ta njohin që dashuria me cilën ti më deshe e mua, të jetë në ta dhe unë ta. Kjo është fjala e shenjtë dhe e pagabueshme e Perëndisë. Kemi parë, pra si qëtash, dhe i tani në lutjen kryepriftërore të Jezusit që a i lutet, në pjesën e parë për vetën e ti. Pastaj herën tjetër pam që a i lutet për dishepujt e ti, për ata dishepuj që kishte tashma. Në këtë pjesë që do shojmë sot a i lutet për gjithë dishepujt e tjerë, ose për gjithë besimtarët, ose për kishën e ti për gjatë historisë, pra edhe për ne, edhe për ty. Kjo pjesë e kësaj lutje të Jezusit është shumë e prekshme, sepse e sjell Jezusin në lidhje direkte me ne. E sjell Jezusin në lidhje direkte me ty. A ju lut dhe të kishte në mendje ty dhe të kishte në mendje mua atë natë përpara asaj shkonte në kryq. Vini re vargu 20, vini re si fillon. Nuk lutem vetëm për ta, pra për dishepujt që ai kishte gjatë shërbesës ti në tokë, por ai vazhdon të lutet jo për botën. Vini re, ba një dalim, botën nuk të ka njohur, da shohin botën, nuk po lutet këtu për jo besimtarët, nuk po lutet këtu për ata që nuk e njohin, që e refuzojnë Jezusin, po lutet për ata që do të vinë në besim, që do pendojnë dhe do besojnë Krishtit si të vetmit, ashtu si shtam vla Alfonsit, ndërmjetës, mes Perëndis dhe njeriut. Por lutet për besimtarët, për dishepujt. Është vërtet një pasazh i veçantë, sepse vetëm këtu në gjithë Biblën, gjem një pjesë ku Jezusi lutet drejt për ne, lutet drejt për mua, lutet drejt për ty. Ai lutet për gjithë ata që do të vinë në besim tek Jezusi, pra që do të besojnë në të. Por jo direkt nga fjalët e Jezusit, por nga dishepujt dhe fjalët e apostujve, pra dishepujt e ti, që do t'i dërgoj në botë. Çdo besimtar që është në botë, sot është si rezultat, ti je si rezultat, unë jam si rezultat, i besnikris dhe i dëshmisë gjallë të këtyre apostujve dhe besimtarve të parë, pra dishepujt të parë, që jo vetëm predikuan në shkuan në barë botën, duke u barë edhe martirë për Jezu Krishtin, por në lanë të shkruar dhe fjallën e shenjtë të pagabush me Biblën, që gjitha ta, pra të mund të aletzojnë, mund të apërcilin, që në njërë besnike, që të vijë dejtek ne, dhe ne të vijim në Krishtin, për mes kësaj dëshmije të gjatë. Ne shpesh vlezër e motra kërkojmë lutje për njëri tjetrit. Shpesh ne themi, lutu, a do lutesh për mua, ose do lutem për ty, edhe harrojmë të lutemi për njëri tjetrin. Thuaj, do lutesh për mua, po, do lutem për ty. Shkoj te shtëpia, pastaj se mbjen mend, më lut për ty. Ne shpesh kërkojmë lutje për njëri tjetrin. Jo më larg se sot, pak orë përpara ju shkruaj të gjithë vëllezërve në WhatsApp, ju thashë ju lutem të luteni për mua, sepse isha shumë keq në krevat. Dhe s'ka gjë më të madhe, dhe s'ka bekim më të madh se sa njerëz besnik që luten për ty. S'ka dhuratë më të madhe në këtë botë
për mua, për ty, të dish se dikush është duke lutur për ty, se dikush është duke kujdesur në ty në lutje. Sepse kur dikush merë kohë dhe shkon të këpërëndia në lutje për ty, dhe thot që të ka për zemër, që të ka zemër të këty, dhe donë të qojnë të këvendi maj sigur të mundshëm për ty, nuk donë që të vi vetë me të kry punë, se në është asë mund të kry punë, por qonë në lutje të këpërëndia të ka i që mund të kry punë dhe mund të ndimoj ty. Njerëzit që vlerësoj ma shumë në kishën tonë, janë ata njerëz që lutën për mua dhe që më thojnë, jam lutur për ty. Ashtu si shta Spurgeon, miku im ma i mirë, është ai që lutët për mua. Në këtot ai që më qërë drejka, apo darëka, apo mje pleka, apo ku dion, Spurgeon thot, miku im ma i mirë në botë, është ai që lutët për mua. Dhe i ma gjinotani, ne ndihemi të bekuar, ne ndihemi të privilegjuar kur një vlla, kur një shok lutet për ne dhe kujdeset për ne në lutje. Dhe imagjino tani çfarë kënaqësie mund të ndjejë unë. Mund të ndjesh ti kur e din që Jezusi në atë moment, pak orë, pak çaste, përpara se të shkojë në kryq, nuk kishte në mendje veten e tij dhe ankthet e vdekjes të tij, por të kishtë në mendje ty dhe u lutë për ty. Ajë nuk ishte se s'kishte qatë bante, nga njerë themi lutëm, ajë kur të kemë kodë të lutëm. Se jena shumë zanë dhe lutja në fakt është një disiplinë shumë e vështirë, disiplina ma e vështirë e kryshterë. Dhe njerë të themi ajë se do lutëm kur të kemë kodë, kur të ullëm, kur shkete shpia, kur s'kam qavet, apo lutëm për ty. Në fakt, që ose s'lutesh me një herë, kur të vjen lutja ma vonë, kur shkete shpia, nuk do lutesh ma. Jezusi nuk ishte se s'kishte qa me banë atë kohë, ishte pushim, kishte shmarë pushimet, ishen shnaz shazon plajsh, dhe s'kishte si ta kalon të mazditën, mazditja është e gjatë, po priste përëndimin, edhe qatë banë të filloj dhe u lutë për dishepujt. Jo, Jezusi ishte i shqetsuar për ty dhe ishte merak për ty dhe u lutë për ty pak minuta para se ta kaplonin ankthet e vdekjes. Pak minutas para se ta kaplonin ankthet e vdekjes. Por prapa i të kishtë në mendje ty dhe u lutë për ty. A e kuptoni sa rëndësishmë është kjo pasazh për ne e sot. I dhe jo vetëm kash. Aty u lutë së pari për ty, por gjithashtu nuk maroj. A i filloj aty të lutet për ty, por gjithashtu a i kërë në gjitë në qilë, në djatë në atit. Si shlëdzuam edhe pasajnë nga Hebrejt, a e rranë dhe ndërmjetësan për ne, a i lutet vazhdimisht, dhe vazhdimisht për ne, dhe vazhdimisht, dhe vazhdimisht për ty. A nuk është ai një shpëtimtar i mrekullueshëm, a nuk është ai një Zot i mrekullueshëm. A i nuk e meriton ai gjithë adhurimin dhe përkushtimin dhe ndërimin dhe lutjet tona. Ky Jezus në atë moment, pak para minuta që të shkonte në kryq për vdekur për ne, na kishte në mendje ne, pikërisht ne, pikërisht ty, pikërisht u lutë për ty. Po për çfarë po lutet Jezusi këtu për ne, për ty? Dy gjëra. Lutja e parë është për unitetin e tanishëm, për dëshminë që vjen nga ky unitet i tanishëm që duhet kemi ne si kishë. Tani kjo është një pasazh shumë i vështirë gjithashtu. 21-23. Qa lutet? Që gjithë besimtare thotë të jenë një si ti o atë në mua dhe unë në ty, që edhe ata të jenë një që bota të besoj që ti më dërgohërëve. Spari vemre që uniteti është i mirë, që dëshmija jonë është e rëndësishme. Uniteti është i rëndësishme, është i mirë, është prej përëndis, dhe dëshmija që vjen për i kësaj, është e rëndësishme për botën, për jo besimtare, që ta duke, që ta venëre. Po për çfarë uniteti po fletë Jezusi? Apo fletë Jezusi këtë varë, këtu përdoret nga levizit ekumenike, shumë për ta bashkuar gjithë kishën në një umbrellë vetë, me që gjithë kishat bashkohen tje një e tje pra. Për çfarë uniteti po fletë Jezusi? Apo fletë ai për ekumenizëm? Në fakt, levizjet ekumenike, prak, bazohen mbi këto vargje të shkrimit dhe thonë që duhet bajmë bashkimin, pra kjo është levizja ekumenike, ose që ta bashkojmë edhe njërë kishat e ndryshme që janë ndara, në një në mbarë botën, pavarësisht, thonë ata, pra nësi ka uniteti, pavarësisht
se çfarë deklarata besimit kanë, çfarë, pavarësisht çfarë ata besojnë, për ne nuk ka rëndësi, thonë ata, çfarë ne besojmë, mund besojmë gjëra ndryshme dhe kundër njëri tjetrit, por e rëndësishme çfarë po lutet Jezusi këtu është po lutet që të kemi unitet dhe të rëndësi ka që të bashkohemi pavarësisht dallimeve. Sot në botë, sipas disa përllogaritjeve, ka më shumë se 23.000 denominacione ose grupe kishash të vogla. Më shumë, imagjinoj në gjithë botën, më shumë se 20.000. Si mund të themi atëherë, që ose kemi kaq ndarje, që ose kemi kaq kisha të ndryshme, kaq dominacione të ndryshme, kaq nën ndarje të vogla, si mund të themi atëherë që lutja e Jezusit ka vlerë, apo që po përmbushet, kur në fakt ky numër i ndarjes sa vjen dhe rritet, jo sa vjen dhe zvoglohet. Duhet kuptojmë, çfarë është rëndësishme të kuptojmë, çfarë është thelbi. Duhet kuptojmë që lutja e Jezusit është për unitet shpirtëror. Nga fakti i të qenit gjoni këtës është rëndësishme. Çfarë po lutet Jezusi? Nuk po lutet për unitet organizacional, që të jemi në një organizatë të vetme. Po lutet për unitet shpirtëror, dhe ky unitet shpirtëror, gjoni këtu, vjen nga fakti i të qenit në Krishtin. Pra, ky unitet është i brendshëm, ai po lutet që ne së brendshmi të jemi të rilindur, dhe gjithë ata që janë të rilindur, janë pjesë e Krishtit, ose janë pjesë e nusës Krishtit, janë pjesë e kishës universale. Nuk ka ka fjalën në kuptimin organizacional. Pra, lutja e ti është që të kemi së brendshmi unitet shpirtëror, që është genuin për besimtarët që janë vërtet në Krishtin, që janë bashkuar, ose që janë bashkë, një resë, arë kemi thanë, ajo fjallë, ajo fraza, kur lexojmë letrat, bashkë me Krishtin, në Krishtin, bashkë me Krishtin, që të jemi në Krishtin dhe bashkë me Krishtin. Pra, uniteti është e ka arritur Perëndia, dhe uniteti për cilën Jezusi lutet është arritur, është ai për gjithë ata që janë rilindur prej Perëndis, si që thot edhe rëfimi i Westminsterit, kisha universale, që është e padukshme, gjithë tërësia e besimtarve, konsiston në gjithë numrin, kush janë ata? Gjithë numrin, gjithë njerëzit të zgjedhurit e Perëndis, pra që kanë qenë, janë dhe do të mlidhen nën kishën e ti, ose që janë nusja ti, dhe që aja është kreu i tyre, pra ata e nusja ti, trupi ti dhe plotësia ti në gjithë shka. Dhe kjo është një vepër e Perëndisë Trini. Gjoni këto, kjo është një vepër e Perëndisë Trini. Dhe frymës shenjtë që na rilind dhe na sjell në familjen e Perëndisë dhe na bën vëllezër dhe motra. Unë jam vllau i Jezu Krishtit. Sepse ai është vllau im, siç thotë Hebrejt, ai është vllau jon, nuk ka turp të thotë që jam vllau juaj. Ai është vllau jot dhe të ka adoptuar ty në familjen e Perëndisë. Atëherë unë e ti jemi, çfarë jemi bashkë? Vlezër, për shkak se jemi vlezit e Jezu Krishtit. Na bën ne vlezër e motra. Ndaj ky është një realitet që nuk realizohet nga përpjekjet e njeriu ose nga levizjet ekumenike. Nuk e bën këtë bashkim njerëzit për të bashkuar kishat me dominacionet ndryshme. Por në atë që Jezusi, që thot jep lavdin që ati ja ka dhanë, vini rejnë vargun 22, që ka lidhë me vargun 4 dhe 5, që thot që është lavdia e zbulesës o atit për me zbirit të përfunduar në veprën e Jezu Krishtin kryq. Ndaj uniteti i frymës, si që në thot edhe Efesianët, nuk në thot kërkun Perëndia që ne ta krijojmë unitetin e kishës. Nuk në kërkon kun. Këta unitet e ka arritur Perëndia për gjithë zgjedhurit e ti, për gjithë të rilindurit që janë bashkuar në kishën e ti. Në kishën e padukshme për gjithë besimtarët. Ndaj Efesianët 4:3 thot ruajeni unitetin e frymës. Nuk thot krijojeni unitetin e frymës. Thot ruajeni atë që e ka tashmë, e ka krijuar Perëndia, e ka dhënë Perëndia për ne. Atë unitet që e krijon Perëndia frymën e shenjtë për besimtarët e vërtet, ne duhet ta ruajmë, jo ta krijojmë. E dyta, ne duhet përpiqemi, e kuptoni që është, prandaj nuk jemi ekumenistë. E dyta,
Vini re se kjo është rëndësishme. Ne duhet të përpiqemi për unitet. Ta ruajmë atë sa më shumë që të mundemi. Por pa e ndar. Pa e ndar nga e vërteta. Ose duhet pa e cënuar të vërtetën. Siç thot Riley, thot ne nuk duhet ta sakrifikojmë asnjë pjesë të zvërtetës në altarin e unitetit. Unitet po, por jo me kusht që të shkelim të vërtetën. Ndaj Riley thot, ta ruajmë sa të mundim unitetin, por nuk duhet sakrifikojmë asnjë pjesë të zvërtetës në altarin e unitetit, se për hir të unitetit shkelim të vërtetën. Pra që për të hirë të unitetit të lërojmë, ose të shkelim të vërtetat e fjales përëndis. Pra unitet në kurrisë të vërtetës, nuk duhet të mbështetet, kjo unitet në kurrisë të vërtetës nuk duhet asë nuk mbështetet nga kjo pasazh. Për të mbrojtur ungjillin, e rizbuluar, reformatorët e sakrifikuan unitetin. Nuk na duhet një unitet i rrem, pa të vërtetën, që na lënë në errësirë, që na çon në humbje. Por na duhet e vërteta me çdo kusht, edhe nëse sakrifikohet uniteti. A duhet ta duam, ti duam të tjerët? Po. Po dashuria gjinuine biblike, gjithsesi, nuk mund të ndahet nga e vërteta biblike, thot MacArthur. Vini re këtë. Dashuria gjenuine biblike, kjo dashuri e vërtet biblike, nuk është ndarë, pra nuk kemi dashuri biblike, por nuk kemi vërtet biblike. Dashuria biblike është e parëndarë me të vërtetën biblike, dhe du t'i kemi të dyja bashkë. Kisha e vërtet e Jezu Krishtit mund të ketë unitet në atë që ndajnë me ata, ose ne duhet kemi unitet me ata që ndajnë të vërtetat themelore të ungjillit. Dhe shpëtimin nga hiri përmes besimit dhe vetëm përmes Krishtit. Me gjithë ata që ndajnë këtë të vërtet, shpëtimi është prej Perëndis, me anë të hirit, përmes besimit, në të vetmin birin e Perëndis, me gjithë këta ne kemi unitet. Për gjithë që këta që mohojnë dhe të mohojnë shto është mohosh ungjillin, por ne nuk ka unitet. Dhe kjo është të sakrifikojmë vërtetën në altarin unitetit. Por kjo pjesë i flet shumë edhe kishës lokale. Tani po flisnim për kishën përgjithësi këtu. Tani kthehemi pak për kisha lokale, themi ne tek vetja jonë, flasim për veten tonë. A duhet kemi ne unitet si familje dhe tjetë, a duhet tjetë ai i dukshëm? Pa tjetër. Jeta që ndajmë, Majlin thot këtë, jeta që ndajmë bashkë si të krishterë, nuk është tjetër veç një pjesëmarrje në jetën dhe misionin e Perëndis. Jeta që ndajmë ne me një tjetrin, bashësia që ne ndajmë me një tjetrin, është pjesëmarrje në jetën dhe misionin e Perëndis. Ne duhet ta lejojmë atë unitet mbinatyror që tashmë e kemi në Perëndin, që të gjejë shprehje dhe të bëhet i dukshëm në kishën tonë lokale. Këtë unitet që Perëndia e ka krijuar tashmë në ne, duhet ta lejojmë, ta ruajmë, ta mbajmë fort, që të jetë i dukshme në kishën tonë lokale. Ne s'mund të marrim përsipër me bëhë unitetin me gjithë kanë jashtë, po me gjithë kanë brenda, pa tjetër mund të bëhëm gjithë shka duhet, që kjo të jetë e dukshme. Vini re që farë thotë në vargun 23, duhet thotë Jezusi që t'jenë të përsosur në një dhe që bota të njo prej i kësaj që ti më dërgove, dhe i desha ashta si më deshe mua. Të kenë unitet që në fakt i ka rranjet, ku i ka rranjet kjo unitet? Tek dashuria që ati ka për birin. Spari, dashuria gjenuine e Perëndis është kundrejt kuj, kundrejt birit ti dashur, jo kundrejt nesh. Ai na deshi ne, na don ne për shkak sepse ne jemi në Krishtin. Sepse ai deshi spari Krishtin dhe don Krishtin spari dhe gjithë ata që janë në Krishtin. Dashuria për Krishtin dhe dashuria për ata që ati ja dha birit, që janë si dhurata e atit për birin, si shtot aty, sepse i deshe ata, ashtu si me deshe mua.
Pra do ta di bota, do ta sho bota, se ata janë një, jo sepse duan, apo janë të mirë me njëri tjetër. Qa do sho bota kur na shef ne? A shef bota se ne na të mirë, natyrshëm, ishim as të mirë, sa srinim do të me të këqit e tjerë, edhe erdhëm këtu banë gjithë mirë të bashkë. Unë jemi mirë, ti je i mirë, dhe asat mirë, dhe pastaj duket sikur nuk është kjo e vërteta biblike. Ne ishim të këqi, ne ishim katarë si tjerët, ne ishim vdekur në fajnë mëkate. Përëndia desh i spari Krishtin dhe i premtoj nga përjetësia largët që do t'jepte një nusa ti, të zeut e ti. Dhe na zgjolli ne, dhe na solli si dhurat e Krishtit, na solli te Krishti që a i vdes për ne, që ne pastaj të larë, të pastruar, të drejtësuar nga Krishti, të mund t'a duam përëndin dhe të mund t'a duam. Edhe njëri tjetrin, se natyrshëm ne nuk kemi miqtë as dashmë, natyrshëm mund të ishim armiqtë me njëri tjetrin. Çfarë na lidh ne bashkë përveç se dashuria gjenuine që Perëndia pati për ne në Krishtin? Pra Perëndia na zgjolli nga përjetësia e largët. Ata që të besojnë në Krishtin si një dhuratë dashurie për Krishtin, dhe Krishti erdhi në tokë që të vdiste një sakrificë për mëkatet e tyre, pra për ne, që ne t'jemi një në të, t'jemi nusja ti për jetë, dhe ta duam, gjithashtu, njëri tjetërin. Pra, ai nuk na do, gjoni këtë, sepse jemi për t'u dashur. Nuk na deshi sepse ishim për t'u dashur. Ta qojnë dorën ai, ta njofë kush është ai i mirë, që thot që Perëndia me deshi mua, sepse unë meritoja të duhesha, sepse isha i mirë dhe a i me deshi për shkak të kësaj ose asaj gjaje që isha unë. Se pak të gjatë mirë në mua dhe me deshi. A i nuk na deshi sepse ishim për të dashur. Për kundra zi, na deshi sepse nuk ishim për të dashur. Dhe na deshi edhe pse dinte se si ishim për të dashur. Dhe na deshi edhe kur i dinte gjithat këqijat dhe gjitha mëkatet dhe gjitha gjanat tona. Sepse a i na do në Krishtin. Dhe të njëjtin dashuri që ka për Krishtin, a e ka dhe për gjithë ata që janë në Krishtin, për cilët Krishti ka vdekur. Pra kjo dashuri që ka për birin është e vetëmja arsye. Gjoj e këtë, kjo dashuri që ka për Krishtin, është e vetëmja arsye pse të zgjolli dhe të deshi dhe të solli te Krishti. As një arsye tjetër nuk ishte për dashur, verse dashuria gjenuine që kishte për Krishtin dhe që Krishti të vdiste për ty dhe ti të ishe dhurata e Atit për birin e çmuar. Në pjesën e dytë, pra uniteti tanishëm, ose ne jemi në Krishtin tani, dhe kjo është e dukshme dhe është një dëshmi për botën. Në pjesën e dytë do shohim ribashkimin, pa në që se kemi bashkimin në Krishtin tani, do kemi ribashkimin. Vini re, të jenë, thot Jezusi, atje ku jam unë, pra ribashkimi jonë me Krishtin në lavdi. Vini rej, së të katra, o atë, dua që ku jam mund, të jenë me mua dhe ata. Vini rej që thotë, atje ku jam mund, të jenë dhe ata me mua. Ta një spari, vini rej, që Jezusi është akoma në tokë, por a i lutet, si kur është në qjellë, fletë në të tashmen, sepse njërë të sigurt, edhe pse për para ka kryqin, a i din që të shkojnë në kryqë, a e din që do rinjallet, sepse është lutur o atë me merë në lavdin që kishë për para themelimit botës pra në tejet, është lutur në pjesën e parë, dhe e lutet atje ku jam unë, edhe pse akoma nuk është, atje të jenë edhe ata bashkë me mua, fletë si kur është e kryur kjo punë, edhe pse akoma s'ka ndodhur. Vini re këtë? Por dashuria e Jezusit nuk është që ata vetëm t'jenë në Krishtin, gjoj e këtë. A i nuk dënë që ata tjenë vetëm në Krishtin, ose bashkë me Krishtin tani. Por tjenë bashkë me Krishtin në qilë, në lavdi, edhe në të ardhmen. Ska vend tjetër më të mirë, ku mund të jesh në gjithë universin, se sa në prezencën e Krishtit. Ska vend tjetër më të mirë, ku mund të jesh, se sa në prezencën e Krishtit. Arsi Sproul thot, Jezusi këtu lut për ty dhe për mua, ju lut Atit
që ne të mund të jemi bashkë me të në lavdin qiell. Vini re këtë, përfitimi i madh në krishtim, ose për ne të krishterët, nuk është vetëm falja mëkateve. Ajo është njëra anë, ajo që na drejton drejt asaj, ose asaj që quhet përfitimi i madh. Përfitimi i madh është hyrja në prezencën e Perëndis dhe të birit të tij, çën për jetë, për të na dhënë jetë dhe për na dhënë jetë të përjetshme. Jo vetëm për të na i falë, ai mund të na i falë të mëkatet tona dhe mund të na lënë këtu. S'po çën ferr, po nuk na i falë, nuk vetëm si na i falë mëkatet. Ai don që të jemi në prezencën e tij për jetë. Vazhdon. Atje pra do Jezusi që ne të jemi edhe lutet për këtë. Ai në çastet e fundit, ndërsa minutat kalojnë para takimit ti me errësirën dhe vdekjen, ai shikon, vini re këtë, imagjinoni pak, ai shikon për te në epokat vijuese, në mijë vjeçare të ardhshme, në mijë vjeçarin tonë, në ditët e sotme, sot. Ai shikon në të ardhmen dhe pret dhe lutet për përqafimin e ti, menusën e ti dashur, pra me kishën e ti në lavdit në tashmë, thot Majle. Atë moment kritik për të, a i shef në të armen, bukurin, jo vujtin që e pret tashmë, për bukurin, kur të ta përqafoj, kur të ta marrin, kur ne do të shkojnë në prezente, kur të ta përqafoj në nusën e ti, në lavdit. Tani kam një sfidë të vogël për ne. Jezu Krishti me zi po e priste, me zi e prete. Adina të dhëndrin, që kur është më martu, edhe është si do jetë nusja, është do e pritur, me padurim, me endje, me mal, duke na pritur ne, dhe i lutet atit në atë moment o atë, dua që atje ku jam unë, atje në qilë, dvinë tjenë ata dhe ata me mua. A e pret, po e pret këtë me padurim që ne jemi me të. Tani kam një pytje për ty. Po ne, si e presim këtë moment? Ai na pret dhe lutet për takimin dhe e dëshiron që të ti e tjenë bashkë me të në lavdi. Ne kemi thënë këtu, për atë gjë që lutesh, ti e dënë shumë. Andaj lutesh për nusën, lutesh për thonë, a, Zotë e shumë ma ruaj, ma bënë, ma këthënë, se e dënë fort. Jezusi u lutë për ne, se na dëshiron ne, sepse dënë që t'jemi për të. Dhe një tia lutesh për këtë, që ti t'jesh, që ti t'gëzohesh, a e pret me endje, bashkimin, qenërit me dhëndrin. A e ke këtë dëshirë ti, si që ka Krishti për ne? Apo je këshu firë fiu, ti je i knaqër këtu, s'kes një malë, s'një endja në këne, i thjesht ti je ku knaqër këtu, je duke shijuar këtu, je duke shijuar gjithat mirat e qefte kësa i bote, edhe ajo është një gjanë që shiko kur të marej krejt punt këtu, kur s'kam që me ba ma hajt, më nështë ta shkoj edhe Krishti, ta provoj edhe Krishtin. Kjo nuk është dashuri e parë, kjo nuk është dashuri gjenuine. Me ka Arthur thot, kisha sot, asje dhe ujnë zjarë, e kam prefrazu, nuk e thot e se dhe ujnë zjarë, pa as nuk shqetësot, nuk merakoset, as nuk e dhe ujnë zjarë për këtë punë. Ata s'duan të shohin qilin, dhe i sa atë kenë shikuar, në gjë e këtë? Thot nuk duan të shohin qilin, as nuk janë merak me shkunë që, as nuk i merë mali, nuk merakosin për atë punë. S'duan të shohin qilin, dhe i sa ata të kenë shijuar të gjitha knajsit e kësaj bote që ju ofron. Shive se mos jenë një prej këtyre. Kur ti kenë provuar gjitha, thot, kur moshat ketë ardhur, t'jenë plakur dhe smundje t'i kenë lëllur dhe t'ja u kenë bat, pa mundur për shqirjuar knajsit ma, pra je plaka e shumë sa smundesh me shku as futbol, as me ba, pi birra, as me shku me sho, e, ke marua ne, pra s'ki smundje, t'a fran ma, për shkak smundjeve dhe t'vjetërsis, dhe s'ti fran ma, ke bot, s'ke qa me ba, kur plak thot, ah, tash me s'ja s'jam i Zoti, kisha shku të Jezusi, kur s'ke qa me ba ma. Kështu është? Atëherë ata thonë me mirë shkojmë parajs, kur vjen fundi. Masë janë knaq, e de, zhdep këtu, thotë, ah, si kur shkojnë parajs. Por në gjoni këtë, por kur kisha e hum bët fokusin. Fokusi jonë duhet jetë qeli, duhet jetë bashkimi me Krishtin, duhet jetë qeli, duhet jetë shpia jonë. Ne këtu jemi shtektarë, kjo nuk është shpia jonë, këtu jemi me qëra. Shpia jonë e vërtet është në qelë.
Atje i përkasin, ne kemi pashaport qëllore. Por kur kisha humbet fokusin, dhe nuk e ka syt dhe mendjen tek Jezusi. Pra atë ketë fokus qëllin, si knajsia ma male, për qenë me shpëtimtarin Zotën e saj, atëherë ajo bëhet, thot me karthur, ajo e bëhet e vetë knaqur. Bëhet me në qendër vetën, jo Zotit. Bëhet materialiste, rend mas materialiste dhe përfitimi, qatë kapje, qatë knaqime, qatë materialiste. Bëhet si pas botës. Bëhet e dobe shpirtrisht. Bëhet e përgjumur, bëhet e vakët. Kënaqësit e kësaj bote e konsumorin e shumë kohën dhe energjinë e saj, pra të kishës, sa harrojnë që kjo botë nuk është shtëpia e tyre, por qielli, dhe aq pak qiellin e dëshirojnë. Aq pak qiellin e dëshirojnë. Ata që Perëndia i zjell, dhe i ka zjellur në të kaluarën e shkuar, ata i shpëton në të tashmen, për cilët Krishti vdiq, për t'i bë gati, për t'i marrë me veten e të armën. Qëllimi është të jemi bashkë me Krishtin për gjithmonë. Që të shohin lavdin time, vini re. Thot, Jezusi, të vjen të jenë bashkë me mua që ta shohin lavdin time, që ta shohin lavdin e dhante, ta shohin lavdin e shpëtimtarit tyre. A ke mama, a ke qef me pa Krishtin front? A ke qef me pa Krishtin kurorzuar, Krishtin si mbret, Krishtin lavdi? Po që ose s'ke qef me pa këtë qatë dhe me pa qef, qa ke qef me pa? Të nërvela, mos lumët. Arsi Sproul thot, ne paguajm lek. Njerëzit paguajn lek që t'jen në një shfaqje, për pak orë, në kinema, apo me një artist, ose me pa i film, që ju pëlqen, paguajn lek. Me nej 2 orë të pa i film, sepse më pëlqen mu, filan artist, ose me shku në koncert, se më pëlqen, ku dion, Beyoncé, ku dion kusha shu, dhe paguajn lekën e pa farë, shkojnë në shtimin e shtgrypa tje, të ju marrë dhe frima tje, me nej 2 orë, prezencën ati që e ka qef, ilullit vetë. Sa më te për duhet, kemi dëshirë, të jemi në prezencën e shpëtimtarit tonë, të gëzojmë në lavdinë e ti për jetë. A jeni këtu? Dhe në vargjë 25-26, për të mbyllur shpejtë, sepse kemi shkuar, ka shumë për thanë, por vini re që lutet Jezusi o ati drejtë. Mësi për është lutur o ati shajt, ma në menë herë tjetë dhe o ati shajt, anë i thot o ati i drejt. Bota së t'ka njohur, por unë t'i njo, kam, jemi t'i njohur që prej fillimit, jemi një. Edhe këta t'i njohin se ti më dërgove, po pytja bat, si e ka njohur këta, vinjëra e si e shpikon, si e ka njohur këta, dhe pse nuk e njohin të tjerët? Sepse vinjëra e thot, sepse u a bërat njohur emrin tënd, ne njohim Krishtin, sepse Krishti na e ka bërë të njohur ne Perëndin. Nuk e njohim se jemi më të mëshëm se tjerët. Sepse u a bëra të njohur emrin tënd atyre, ai na bën të njohur Atin në shpëtim. Dhe na e bën të njohim akoma më shumë vini re në shëndrim deri në përlëvdim. Misioni i Jezusit është të ti drejtojmë, ti drejtësojmë katarët e humbur që ta njohin Zotin, por vjen përmes njohjes ti, pra përmes Jezusit, dhe Jezusi e bën Atin e njohur. Ose na e mundëson ta njohim atë në shpëtim, dhe vazhdon ta bëj këtë, ta njohim akoma më shumë, e përdite më shumë, në procesin e shenjtërimit. Deri sa atë jemi në prezencën e ti dhe ta njohim ata në reale dhe faqe për faqe dhe balë për balë njërë të plotë. Që ta përjetojmë, vini rejtho, që ta përjetojmë dashurin e ti, të njëjtën dashuri që ati e deshi birin, ti jetë në ne, dhe Krishti ti jetë ne. A i dëshiron pra që ti t'jesh me të, dhe u lutë për ty, për këtë. Po ti, a dëshiron njëjtën gjë?
Ku shpirti i shenjtë do ta mbyll me këtë të fundit, garsi sprov. Ku shpirti i shenjtë na ripërtrin zemrat, i njërën, që ose e kërë përtritur zemrën, e kupton nga kjo gjë. Ku shpirti i shenjtë na i ripërtrin zemrat tona dhe i mbush ato me dashuri për Krishtin, asgjë, s'do të na kënaqë apo do të na plotësojë ma shumë se sa të jemi bashkë me të lavdinë e Krishtit dhe të atit për jetë. Qofë se shpirti i shenjtë, ku shpirti i shenjtë na i ripërtrin zemrat dhe na i mbush ato me dashuri për Krishtin, asgjë nuk do të na kënaqë ne, nuk do të na plotësojë tërësisht ma shumë se do të na kënaqë, do të na plotësojë qenurit bashkë me Krishtin në lavdinë e tij për jetë. Let lutemi.